Kampionati kombëtar i Superligës për basketbollin e meshkujve luan këtë fundjavë ndeshjet e javës së fundit të fazës së dytë, pas fitoreve rradhazi në transfert, fillimisht ndaj Beslidhjes e më pas Kamza Basket, mbrëmjen e së dielës kuqet blute drejtuar nga Eni Llazani luajnë në shtëpi, ku presin Apoloninë e Fierit. Një ndeshje kjo përcaktuese për fatet e përfshirjes së Vllaznisë në fazën finale e play-off, ndaj edhe pse me mungesa në formacion, kuqeblut do të kërkojnë të fitojnë përballë fierakëve. Po përgatitena për të luajtur ndeshjen me Apollonin, po bëjmë maksimumin ton, edhe pse me disa mungesa të rëndësishme. Po besoj do kena pjesën më të madhe të djemve në dispozicion të skuadrës. Kemi një mungesë, kemi organizatorin Arnold, që është në mungesë, kemi Rakajn që është i dëmtuar. Kemi pas edhe një dëmtim tjetër, por që besoj që deri për ndeshje do jetë i rikuperuar. Llazani bën të ditur se përpos fitores së Vllaznisë ndaj Apollonisë për të shkuar në play-off duhet që në përballjen e javës së fundit Beslidhja të mund Tiranën. Absolutisht, po. Apollonia është një nga ekipet më të forta. Besoj gjithmonë në opinionin tim pas Beslidhjes është ekipi më i fortë në kampionat. Për sa i përket aspektit të numrave që kanë në dispozicion për të luajtur. Ne do bëjmë maksimumin ton, shpresojmë që paralelisht në krahun tjetër Beslidhja ta mundin Tiranën që ne të kena shans për të hyrë në play-off. Një ftesë tekniku i shkodranëve ka për tifozërinë që të jetë sa më shumë në numër në mbështetje të skuadrës. Ndeshja e Superligës së basketbollit të meshkujve Vllaznia Apollonia luhet të dielën duke nisur prej orës 18. Tifozëria është lojtari i 6 në fushë. Nëse do kena mbështetjen e tifozërisë, besoj do dhurojmë një ndeshje të bukur.